Allahu shpërblet, thotë fillimisht për përgjigjet, po edhe për prezencën. Në thotë, këtu ka duguri që edhe disa të rinje u dhëzuar ato në vitet e fundit, ka mjaft, thotë, biseda për njerëz që nuk praktikojnë, thotë, islamin në praktik, po ato i akuzojnë këto që marrin tolla, kështu me radhe. Këtan ma... Një komente e cale dy sa është pasojë dhe përgjegjësia, ato të ditën e gjykimit aty në që akuzojnë. Kjo është mohabet i vjetër, shko para 20 viteve ka qenë, ka përfundu, e tash ka ardhë vala këtu. Bëni sabër do të kalon edhe këto. Bëni sabër do të kalon edhe këto. Normalisht, kjo është një akuzë dhe etiketim dasha keq, me prapavit keqe, jo të mirë. Thjesht pse unë s'kam buzimin e debatit shkencor me te, ballafaqimit intelektual me te, e shfrytëzoj etiketimin dhe shpifin dhe trillimin si mënyrë për të larguar njerëzit prej ti. Normalisht kjo është mëkat, sepse shpifi dhe trillim është fjalë pa fakt dhe pa argument. Na si besimtar e kemi detyrë dhe obligim që të Abdurrahman. E kemi detyrë dhe obligim që për çdo fjalë që flasim të kemi fakt dhe argument. Dhe çdo fjalë që e themi për dikën pa fakt dhe argument është shpifje dhe trillim. Dhe ajo është për mëkateve të mëdha. Kur i numëroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mëkatet e mëdha, tha idhujtaria është mëkati i madh. Mos falë namazet është mëkati i madh. Ishte i shtrirë, i mbështetur për muri, u ngrit dhe tha edhe dëshmia e arrinjshme është mëkati i madh. Edhe dëshmia e rrënshme është mëkat i madh, edhe dëshmia e rrënshme është mëkat i madh. Andaj i dha një rëndësi të veçantë dëshmisë rrënshme dhe trillimeve, që janë gjëra që e dëmtojnë në palë shoqërinë. Dhe për këtë shkak ata le të kenë frikë Allahun, se nëse nuk kanë me dhënë përgjegjësi këtu, do të japin para te Allahu llogari për atë që e thënë dhe trillojnë. Dhe shpifi për njerëz të ndershëm dhe sinqert dhe që mundohen me kontribu për të mirën e popullit vet. Kurse këtyre që u jepin kësi lloj etiketimesh mos brengosen dhe mos mërziten se fundi fundit llogaria është e Zotit, jo e njerëzit, e para. E dyta, çdo ofanziv dhe fushat dasha keqe është afat shkurtë, nuk zgjohshëm. E vërteta, e dobishme, edhe mira ka me mbet. Edhe këtë Allah në të konë me argument të qartë, kërë anorë, thotë, e me zebedu fejedhe dhe bugjufan, shkuma, shkon të kotë, e keni po, rëbesh, rëmuj, bën shkum, për 5 minuta, 10 minuta, humbe shkuma, u emma ma jenë faunasu fejedhvët, e ajo që i bën dobi njëzve, ka me mbetë. Ti ke brengë dhe gajle, a je për aty që je i dobishëm, nëse je i dobishëm për rrethin ku ti jeton dhe vepron, iqë përse ke gajle, që ka thënë tjetë, se fjale e tjerve si shkuma, shpejt kalon, edhe humbet, edhe tretet, dobija jote ka me mbet, sa ti është i gjallë dhe pas djekjes tonë në melejen dhe ndihmën e Allahut, ashtu siç ka mbet dobija e hoxhallarëve tonë të vjetër dhe muslimanëve të mëshëm e pranishme tek ne edhe pas djekjes së tyre. Alhamdulillah.